gjulli nuk japi knaqësi. Edhemse, edhemse. Hiç kur fare. Sepse gjithçka është lojë. Dhe për vetëm tha që un po mos kisha pas kauzën e drejtave të grave. Un nuk do kisha hy, sa kisha më nuk kurrë, kam thënë un kurrë Big Brother. Po morrë bon vjeka ja për kauzën e kështu. Sa është nga u bastardizua ja, blen kauza. Njerëz që ta luajnë moralistin, janë të veshën si moralista, kurse mrena janë zë dhe fut. Unë të kam kry misionin tem, që kam pas më full për drejtat e grave. Po, e kam kry. E kam për cilë, s'kam që për cilë. Të me thonë ka hi vesh për kauza, po. Po. Ani reci. Për dorin, gjithë shka tash u konë strategjia jam. Nuk me ne që u konë strategji. As pak. U konë thjesht një e vërtet. Shmaron që se ti bën strategji me nere, në e diskutohet. A, këtu kanë bëhe dhe me ato. Këtu kanë bëhe dhe me ato. Janë shumë sene që përdoren në shumë njerëz, shumë lojtarë për mi mri ato apetitet të tyre. Se u përmbajnë shumë parimi e burrnia këtu. So janë moqët. Unë e kam parimi të burrit, kam asy, ty pari, fjolla pare më shumë e madhe. Se këta nuk kanë kapacitet me menu për prishjen e imazhit, se janë të nxënën për me fitu çmimin e madh. Ja kam shumë. Po, që këtë di që ka thënë e këshu ko qërë vej? E ti po folë për parime këtua? Po, shumë me, i paska para, mrapa. Tani edhe kjo se ka pas këty, fort, po kër i ka konvenu, mas do projmeve. Ha, pra. Dhe tani thënë strategji e kom pas. Lej me këto fore. Qa ta pra po thamë? Një krejt ta di kry, ta di mrena shakibre, ta di mrena shakibre. Po lufton që shumë drejtat e grave dhe ti shkon e rrinë si vla e motër 24 gjtaq të mrenë me personin që t'ka dhunu verbalisht. Në e që edhe onë ditë ka përdojnë për. Mua? Po. Që farë në shkëtë me në e dhonë? Ka përdojnë si dost. Javën e parë, e patë përmenë, ka thonë, anorëve të forë, dhe këtë du të mja prej kratë. Stresi me Gjulin, po rrinë bashkë, po për këta është rosti ti është hala më e rëndë, shkaku që gjithë ato fjalë që në thonë me njëni tjetërin, gjithë ato ofendime të rënda. Kur u bë bashkë me Gjulin, ja futi shkelm shokut vet, do të thonë të ngushtë. I të ri pak me finalistët këtu. E, mi se vjen, me najnë me të fortit, bosh i fort, këmë tonë. Po dhe që ta, të asha bën marë me najnë një urë. Si pas finalistëve të vetë shpallur janë duke rukëtu drejtë finalës shumë të sigurt. Mirë, po nuk do t'a kënë edhe fort letë. Në rridi mashun me spionu një femë që ashtu me bo. Me spionu? Po. Nuk është spionu e majhë. Po lojtë të mboni në ona shqiptarë, s'kam po mashun të mi dojtë shpionë femënës. Ja, s'është spionu. Ti më nëshme cilësu ashtu. Aja është vla, thymje e regullë. E këto sene, Allah hilet kam po një një shqiptari ku shi edhe qa ka po që shre shumë kesh, jove në kalimë e dole me vërtime shumë kesh. Që s'ki ku mu kapësh. Ta ujqit e vjetër, në temën e tyre të vjetër, mirë po ta që kanë bo një pakt. Ska nevoj me imu më shefët. Arë tanë me shpiju në smirënë. Me faqe ki, ku dush kapësh.